qeverinë e drejtuar nga Isa Mustafa, disa nga prizrenasit përmendojnë se veç është vënuar për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme. Kjo për faktin se në qershor ka shumë mundësi që Kosova të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Disa nga prizrenasit mendojnë se arsyeja e shkurjes së vendit në zgjedhje është mos efikasiteti i institucioneve dhe pamundësia për të marrë vendime të mëdha. Lidhur me këtë flasin prizrenasit për mikrofonin e televizionit Besa. Zgjedhjet mendoj që duhet mbahen. Për shkak ecurive që kanë ndodhur në parlament e tjera tjera, por problemi jo që ka probleme të shumëta. Besoj që duhet të mbahen. Edhe duhet të mbahet patjetër. Po duhet të mbahen zgjedhjet parlamentare në këtë vit. Po, si qytetar, i Prizrenës qytetar i Kosovë mendoj që në përgjithësi janë pjekur gjitha rrethonat për mu mbajt zgjedhjet e parakoshme, do me thonë nivel nacional zgjedhjet parlamentare, me gjitha të kjo imbetet aty në që qeverisë në aktualisht me vendin, edhe besoj që ky vendim duhet të shkojnë përputhje me vullnetin e aty në që realisht sot e përbëjnë koalicionin qeveritar. Me gjitha të në kontestin praktik, besoj që janë plëtsut gjitha kushtet edhe rrethonat për më mua zgjedhjet parlamentare, përshkak që Kosova momentarisht ka nevoj për një qasje tre qeverisëse, ka nevoj për zhvillim, për progres edhe gjitha këto që e qojnë venin për parë. Informacionet e sigurta bëjnë me dije se edhe KQZ është deklaruar gatshëm për organizimin e zgjedhjeve, ndonse e pranojnë se organizimi i zgjedhjeve të parakoshme mbetet sfidë, sepse tashmë dihet se organizimi i zgjedhjeve të parakoshme ka kostën e lartë për buxhetin e Kosovës. Por ka pasur edhe të atill që këtë qeverisje e konsiderojnë si më të suksesshëm në aspektin e zhvillimit ekonomik. Arsyeja? Arsyeja është se mendoj se qeveri më të mirë për zhvillim ekonomik deri tash nuk kemi pasur. Është njeriu kompetent në kryet qeverisë. Kështë nuk mendoj që janë të nevojshme. Ju jeni të knaqur në punën e qeverisë që ka botërin me tonë? Po, po. Kemi probleme prej opozitës që është kapën kauzën e demarkacionit e këto, për ndryshme mendoj që qeveri ka qenë me sukseshme. Se Kosovës pak i duen gjëra tjera, e për zgjedhje duhet të presim se dihet shumë mirë që zgjedhjet po dhe parlamentare, po dhe gjitha ato bëhen harxhime të mëdha, ne duhet të koordinojmë punët pak më ndryshe, le të shtyhen edhe pak ky koalicion dhe le të vijë viti 2018 kur duhet të bëhen zgjedhjet parlamentare. Zgjedhjet e parakoshme më së shumti po i kundërshton Lidha Demokratike e Kosovës, përderisa Partia Demokratike e Kosovës, që është partia aktualisht më e madhe në vend, kanë thënë se nëse nuk merren vendime të mëdha, atëherë duhet shikuar opsioni zgjedhjeve, të cilat sipas kësaj partie duhet të ndodhin me marrëveshje me spektrin politik. E kur kësaj i shtohet fakti se në Kosovë nga pasluftha asnjë koalicion nuk e ka përfunduar mandatin e kohën e qeverisjes, shtohen gjasat se edhe kësaj radhe Kosova do të shkojë në zgjedhje të parakoshme.